aeror i mitraljozit kundra aeror në së bashku me komandantin e skuadrës Barcelonën dhe këta janë mbrojtësit apo shërimtarët e kësaj pike që kanë ngrit flamurin brigadës 16 përndryshe se vdiu piktori in i cili dhe ka bë pikturën gjithësisht plakën për kujtimore të varezëve të dëshmorëve brigadës 116. Ndërkombëtarët për fat të keq për shkak të marrëveshjes që kemi nuk mund të incizojmë, por mjafton xhirimi i kësaj pamje në këtë pikë. Nga fshati i Verbian. Gjevat i Alimi dhe pjestarët e brigadës 116 në grupacion dhe më thënë afërsit të fshatit Verbian, një herit dhe mbrojtës të fshatit Verbian. Që këtu jena? Ja, këtu në pik kemi bavën e gjemës dajnë kushërit e gjemës që për gjithë kohën në kanë dimu në këtë pikë dhe në kanë furnizu këtë pikë në ushqim. Ku valon lirëshëm tim Verbian në afërsi të cilit kemi pas pozicionin për mbrojtje kundër aerore të pozicioneve tonë me Gulinov dhe një skuadër këmsorie. Në lindje të Verbianit në këtë pozicion gjendet kalon rruga Mavrov-Diber. Grik të cilin e kemi kontroluar prej këtu. Në anën tjetër të rrugës, në shpatin tjetër, gjindet fshati Sencë. Ja pra Senca, të mundohemi që të ofrojmë sa do pak. Andari? Përgatitjet përfundimtare për tërheqjet pikës nga guri i zi në bazë të marrëveshjes për demobilizim të UÇK-s, ushtarët e përgatitur për tërheqjen e bazë. Këtu në përcjellje i kemi edhe fshatarët nga Verbiani, baba i Gjemës, që përcjell pikën nga këtu. Ja, pra Barcelona bën përgatitjet përfundimtare për ngarkim të Gulinovit dhe për tërheqjet e tij nga pozicioni që kemi pas.
flamurit në pikën guri i zi mbi Vërbjan. Pamje e mine vendin tank që janë pregatit për dorëzim forcëve të NATO-s në bazë të marrëveshjes për demobilizim të UÇK-s. Pregaditja e pajisjeve dhe armatimit, numërimi i tyre për dorëzim forcëve të NATO-s. Pjesë e armatimit e përgatitur në një objekt në Tanush, e cila është e përgatitur për dorëzim forcave të NATO-s. Për nevojat të dorëzimit dhe të plotësimit të numrit të duhur, në fokus janë pushkët automatike, ja dhe një 20-çe dhe 10-çet ja PKT-et që në vinë sot. Dhe pushkët 100-she që vijnë morsa. Kjo është vetëm një pjesë e armatimit që ka hitë ditët e fundit, dhe më thamë 25, 26, 27, 28 gusht. Minat kundër kursoris të nxjerrë në mbi Tanush i ka montuar policia Macedonës, i dorëzohen NATO-s dhe janë në djeni se ato janë mjetet të vendosën nga policia. Pushkët që janë sjellë të pregaditën për dorëzim, presin që të në vinë dhe një sasi tjetër. Ardhja e shefit të shtabit të përgjithshëm në brigadën 16 dhe njoftimi rreth procesit të demobilizimit të brigadës 16. Seri dhe Hisa, i kujtojmë për bëmat e tyre, për idealet e mëdha patriotike dhe shpirtin e tyre të madh që me çdo kusht dhe me çfarëdo lloj mënyre të arrihen aspiratat kombëtare në rastin konkret për të drejtat e popullit shqiptar në trojët e veta shekullore. Sot, kur përdëshmojmë për jetën e këtyre dëshmorëve, mund të krenohemi pa kufi edhe për nga vetë fakti, sepse ditët që vijnë do të jenë të lumtura dhe të lira për popullin tonë të vuajtur dhe të përhekur në vite të tëra me radhë. Andaj, gjakun e dëshmorëve të rënë, gjatë kësaj lufte të imponuar, ne do të respektojmë dhe do të kujtojmë sa herë që kombi ynë të gjendet në rrezik. Ushtria Shlirimtare Kombëtare do të jetë krenare, që në radhët e saj pati trima dhe dëshmorë legjendarë si komandant Ahiri me shokët e tjerë, si Mira, Teteja, Naseri dhe Hisa. Kemi nderin që në emër të shtabit të brigadës sonë japim propozimin që kësaj brigadë të vehet emri i brigadë 116 Tahir Sinani Kostivar. Lavdi dëshmorëve të kombit. Me respekt, komandant Forina, shtabi u UÇK-s brigadë 116 Tahir Sinani. Me kaq e përfundojmë këtë ceremonial rreth hapjes solemnit të pllakës memoriale
mivarezat e dëshmorëve të parë të brigadës 116. Nu, ce janë largu për pika, vele shkën pika, si shtash nuk ditu e shkën. Më të përmendim. Varin e parë të komandant Tahir Sinani. Ky është vari komandant Tahir Sinani. Po. I pari. Po. Mandej vazhdon me radhë e mirës, vari mirës. Mandej të tes, a i tjetër i treti. I treti është i të tes, ati. Po. Aty në të majt poshtë është i Nasirit, po dhe në të djathë poshtë është i Hisë. Okay. Lo, cak? Shënë në sërë, e në mirë. Ja, vajtë jam. Në tira? Në tira djema? Laki? Lugo, alo. E? Në tira djema? Në të në apër të në që zëjmë. Këte e merë komandantë e në po? Ha? E merë komandantë e pasaj e shkëndane. E shkëndane, e? Në do sa i ku? Да, нет, нет.